Në studio, ekonomisti Safet Gërgjaliu. Zoti Gërgjaliu, faleminderit që erdhe. Kënaqësi që jam ju, si gjithmonë. Sot u shpallën zgjedhjet. KQZ-ja ka thënë se nuk ka para. Tash aspektet ligjore nuk do të futemi për të diskutuar, por janë dy procese zgjedhore që i kemi përfunduar gjatë vitit 2025. Nëse llogarisim të veçantë edhe balotazhin, janë 3 palë zgjedhje, edhe këto të 21-shit atë 28 dhjetorit do të jenë të tretat përkatësisht të katërtat me radhë. Një vit i gjatë elektoral është. Zgjedhjet e shpeshta janë të mira, dëmshme për ekonominë e një vendi. Problemi më i madh është që Kosova po futet nga kriza në krizë. Besoj që Kosova si duhet zgjidhje krizave dhe problemeve. Në këtë drejtim dhe shtetet me një ekonomi mjaft stabile nuk kishin me pas komoditetin të eksperimentojnë me shtet duke pasur 4 parë zgjedhje me një viti kalendarik. Është një kosto e cila duhet të analizohet në disa dimensione. Është vërtet kosto e lartë në aspektin financiar, është kosto e lartë në mungesën e institucioneve, është kosto e lartë në mungesën e stabilitetit politik, por mbi të gjitha është një kosto e lartë që në aspektin e ndërkombëtarizimit të Kosovës lën gjumë vërtet shqetësuese. Në këtë drejtim, nëse në zgjedhjet e para kemi shpenzuar 8 milion euro, do të na duhen 8 milion për këto zgjedhje, duhet kuptohet e vërteta që deputetët në parlament pa bërë asnjë punë, janë paguar më tepër se 3 deri në 4 milion euro, dhe po të ishim të sigurt se këto zgjedhje do të prodhojnë zgjidhje, atë ndoshta kishim pas një arsyetim. Po ajo çka dua të ndaj me ju dhe me dëgjuesit e juaj të respektuar është fakti se si duket në Kosovë nuk kuptohet esenca e rëndësisë së fjalëve kompromis dhe sakrifis. Pa një kompromis, pa sakrifis, ne nuk do të kemi as në të ardhmen koalicione dhe institucione, dhe kjo do të jetë vërtet më e keqja që mund të ndodhë Kosovës. Nuk ka gatishmëri për partitë të re politike, nuk ka gatishmëri që intelektual të nivele ndërkombëtare të futen në këtë garë të politikës, sepse si duket po e shohin që Kosova është kaplu nga një opinion apo nga një qasje që shumë më tepër tenton ta zbukurojë të kaluarën bazuar në patriotizëm folklorik sesa ardhmërinë në zhvillim ekonomik dhe në përshpejtim të procesit integruese. E qartë, në Kosovë sa po dëgjoj dhe po realizojmë tema me qytetarët e këtij vendi duke i pyetur si jetoni, po thonë se ka krizë, por unë nxita shumë nga duke ndjekur transmetimin direkt djetë zhvillimeve në kuvendin e Kosovës dhe kryeministrin në detyrë përkatësisht deputeti i vetëvendosjes gjatë fjalimin e të tij tha se në Kosovë nuk ka krizë. Dhe kjo më nxiti që të shtroj një pyetje. Sa duhet paguhesh në Kosovë për të jetuar dinjitetshëm? E keni bërë një pyetje mjaft profesionale që për fat të keq në Kosovë nuk po analizohet dhe nuk është duke u trajtuar me seriozitet. Është ngrit një debat rreth pagës minimale 500 euro, është ngrit do të thotë një debat në mungesë të një komunikimi të mirëfillt, po bazuar në trendet aktuale dhe në inflacionin aktual, një familje 4 anëtare për një jetë jo luksoze, po të dinjitetshme duhet të ketë paktën 1386 euro, dhe 1386 euro sot për të fituar në Kosovë nuk është e lehtë, dhe të pakta janë ato familje që e kanë do thotë një komoditet të tillë 4 anëtar. Dhe do thotë ky do të jetë parametri që vërtet ta dëshmoj realitetin që Kosova ka hyrë me krizë ekonomike dhe sociale në krizë, dhe kriza sociale është duke vazhduar. Fakti që dje në marketet e Kosovës një koshere me ve 30 copa ka kushtu afër 7 euro, a nuk qenë ka do thot një dëshmi që dëshmon se çfarë inflacioni ka në Kosovë, dhe tëra kjo duhet të jetë breng për institucionet që vërtet ekonominë në të ardhmen ta kenë prioritet, dhe jo vetëm politika dhe agenda politike të jetë determinante dhe determinuese e realitetit kosovar. Do të thonë, kur flasim për pagesë të dinjitetshme, 1386 euro thot një familje 4 anëtarësh për një muaj, çka llogaritet këtu? Ushqimi, banimi, energjia, transporti?
Shporta esenciale që janë produktet bazike. Pa luks, definitivisht luksi në Kosovë me kalimin e kohës do të jetë një fontan dëshirës, por definitivisht ky inflacion dhe kjo kosto që ka kaplu Kosovën vërtet të shqetësuese. Po e them vetëm një informatë që është vërtet mëse bazike. Në qoftë se në vitin 2010 ke punu 2 ditë si ekspert për t'i zgjuar dhe ke fitu 260 euro më ditje për 2 ditë, ke pas mundësi në atë kohë t'i bleni 2 lira të arit për familje, ndërsa sot në vitin 2025 2 lira janë 1600 euro dhe paramendoni sa ka ra fuqia blerëse në Kosovë. Prandaj besoj që gjitha këta parametra duhet kemi parasysh, por nuk mund të jetë argumentim se nuk ka krizë në një shtet nëse nuk ka trazira. Kuptohet që ky popull ka vujt në të kaluaren, e din fare mirë sa i kanë kushtu trazirat dhe beson në demokraci dhe në lider shqiptar. Po nuk duhet të bëhet shaka në këtë mënyrë që nëse nuk ka greva apo themi demonstrata në rrugë të Prishtinës apo të Kosovës nuk pas ka krizë. Kriza është vërtet evidente. Po i them edhe disa numra që janë shumë interesant. Që nga viti 2021 deri në fund të vitit 2024, Kosova ka importuar afër 4 miliardë 503 milion euro energji elektrike. Dhe në qoftë se shtohet viti 2025, që llogaritet që janë afër 700 milion euro, atër Kosova vetëm në furnizim me energji elektrike për këto vite ka shpenzuar më tepër se 5 miliardë 200 milion euro. 5 miliardë 200 milion euro janë pothuajse 2 buxheta të miratuar në Parlamentin e Kosovës dhe kur krejt saj i shtohet fakti që krahas importit të energjisë elektrike ke importu inflacion dhe e ke bërë pamundur rritjen e konkurrentshmërisë së produkte made in Kosova, po e shteni që do të thotë ne jemi duke ra gjithmonë në kthjetrat e inflacionit të importuar. Dhe sot nëse dikush nga institucionet apo politikanët kosovar krenon se do të kemi rritje ekonomike 4% dhe kemi inflacion në 5.7%, është vërtet një dëshmi e padjenisë. Që të kemi rritje ekonomike të orientuar në minimizim të efekteve të inflacionit duhet të jetë dyfish inflacionit dhe Kosova të arrijë një rritje ekonomike 10% duhet të kalojnë bukur shumë vite dhe një përkushtim edhe politik edhe do të thotë edukativ, po mbi të gjitha biznesor dhe kur e shihni këtë distancë të komunikimit dhe mungesën e dialogut ndërfillë publiko-privat, atë vërtet sektori privat në Kosovë nuk është në pozitën e dëshiruar, prandaj nuk duhet na habit fakti që parametrat ekonomikë shumë më tepër shqetësues se sa që vërtet të krenojmë me ta. Dhe qartë, që të zhytemi pak në mënyrën se si mund ta zhvillojmë, pa u marrë me, për shembull, me këtë që tha zoti Kurti se nuk ka krizën ekonomike në Kosovë, se nuk ka protesta, rrjedhimisht me këtë mat, se s'ka krizë ekonomike në Kosovë. Po mirë, në mos gabofsha unë, më korrigjo të lutem, sa i përket të dhënave, paga mesatare neto në Kosovë duhet të jetë diku rreth 550 euro. 560 euro. 560 euro. Janë të pamundshme për të jetuar dinjitetshëm me atë pagesë, paga minimale 350 euro, si mund të presim që të rriten pagat në një ekonomi si kur është kjo? Ne e dim që bizneset përballen me vështirësi të hatashme në këtë kohë, ashtu i deklarojnë, ashtu i shohim në përditshmëri. Dhe e di që punëtori nuk kërkon pagë kur e shesë në çfarë realiteti funksionon edhe kompania ku ai punon. Si ta arrijmë atëherë në dinjitetin e një qytetari mesatar në Republikën e Kosovës? Definitivisht shqetësimi më i madh është që Kosova ka kaplu agenda politike dhe sot të gjithë mirën me politikë dhe politika ka kalu edhe në masë dhe kjo është humbja më e madhe e një shteti. Në rend të dytë, mungesa e stabilitetit politik vërtet i ka gjeneruar efektet e veta negative. Në rend të tretë, mungesa apo masat ndëshkuese apo sancionet e Bashkimit Evropian e kanë godit Kosovën në mënyrë agresive dhe
pse kjo nuk pranohet do të tek politikanë përveç para 2 ditë 3 që për herë parë e kanë pranuar që në Kosovë damet janë më tepër se me miliardë euro nga këto sanksione. Këtë kemi thonë në debatet me ju, e kemi paremru, por si duket që të kuptohet e vërteta e hidhur apo realiteti në Kosovë duhet t'i thuhet nga të hujt dhe në gjuhë të huj. Dhe për fat të keq që kjo tani po reflektohet po shumë vonë. Dhe definitivisht ku flitet për pagën 500 euro dhe tëra kjo është shumë më tepër një momentum politik se sa që është vërtet një vullnet për të mbështetur qytetarët e Kosovës. Duhet të kuptohet që nëse do të kemi pagë minimale 500 euro, atë paga mesatare do të paga minimale do të jetë 40% apo 60% e pagës mesatare dhe kjo është kontradikta e parë. E dyta që të kemi një rritje të pagës e cila është plotësisht e drejtë. Kosovarët meritojnë a jetë më të dinjiteshme, si është e mundur të bjet një vendim për sektorin privat pa dialog me sektorin privat. E treta, ne po flasim për sektorin privat, po paga minimali për 500 euro është largim i punëtorëve nga sektorët kruciale siç është ndërtimtaria, përpunimi metaleve dhe shumë fusha tjera. Sot pagat më tulta e keni 3 sektore. E keni për marketet e Kosovës, e keni tek kompanitë që mirë me security, edhe keni tek kompanitë do të thotë e pastrimit të hapësirave publike apo private. Por në përgjithësi do të thotë sektori privat ka bërë hapa shumë të avancuar se sa kjo kërkesë dhe vetë fakti që nuk ka dialog me sektorin privat, vetë fakti që nuk funksionon Këshilli Ekonomik Social i jep do thotë ngjyrë shumë më tepër politike se sa realiste për të realizuar, por vërtet është koha kur duhet në çdo fund vitit të bëhen analiza dhe paga qoftë minimale, qoftë mesatare, qoftë pensionet të jenë në trend rreth me inflacionin që e godit shtetin në atë vit kalendarik. Dhe në 5 vitet të funit nuk e besoj që ka pas një kalkulim cili ka qenë efekti inflacionit në ngritjen e çmimeve dhe në goditjen e shportës së qytetarëve të Kosovës. A mund të presim përmirësim të gjendjes në ekonomike në Kosovë? Domethënë, a mund të presim potencialisht që shumica e shoqërisë kosovare shumë shpejt, potencialisht mundësisht, që 4 antar në një familje për një muaj të gjenerojnë së paku 1.386 euro? Duhet të kuptohet e vërteta që në Kosovë statistika po jep rezultatet sakta të dhëna të gabuara. Dhe derisa nuk do të kemi ekonomi të ndërtuar në indikator dhe parametra real, çdo vendim do të jetë i gabuar. Në rend të dytë, fakti që në Kosovë, në zgjedhje të shumta, nuk votohet programi zhvillimor, çka fiton qytetari, po lideri dhe partia politike apo përkatësia politike dhe jo programi zhvillimor është e dyta. Treta duhet kuptohet që janë 2 shtylla që vërtet duhet i falenderojnë bashkarisht. E para është roli dhe kontributi i diasporës, që ka qenë është dhe si duket do të jetë në tutje shtyllë e garancës të qëndrueshmërisë ekonomike dhe sociale në Kosovë. Dhe dyta duhet të pranohet që sektori privat në Kosovë ka bën 100 hapa para politikës. Dhe kjo ndoshta është ajo që me kalimin e kohës po të ketë një dialog të mirëfillt dhe një mbështetje qeveritare siç e bëjnë vendet e tjera. Me siguri shumë çka mund të përmirësohet në kontekstin pozitiv. Po derisa ta kemi këtë arrogancë të pushtetit, derisa bizneset shikojnë për të gjobitur dhe jo për të mbështetur, derisa ato etiketohen, fragmentohen apo edhe në një farë forme tentohet që të gjobiten, atëherë nuk do të pritet mrekullia, por ky është realiteti që na ka planë dhe dua të besoj që në të ardhmen qytetarë do të jetë shumë vetëdijshëm, do të votoj aty ku ka perspektivë dhe jo për të bërë dikuj favore për pozitë dhe pushtet, të cilët vërtet pushtetin e kanë prioritet dhe jo jetën dhe standardin qytetarët të Kosovës. Dhe ju përmendet diasporën, zoti Gergjaliu, natyrisht ka dërguar dhe ka mbajtur gjallë familje të tëra remitenca nga ndihma familjare, nga ata familjarë që janë në diasporë, por ne jemi një vend që varemi nga importet, gjitha ato ndihma që vijnë nga diaspora në fund të ditës shpërndahen sërish jashtë vendit. Ata që përfitojnë janë shtetet nga cilat importojnë. Serbia përfiton shumë nga këto para, plus vendet tjera nga cilat marrim. Në anën tjetër,
kemi pasur vitin 2025 vit protestave të ndërmarrësve, të prodhuesve në Kosovë. Kam dëgju që ka biznesmen në Kosovë të cilët e kanë mendu, janë tundu që të largohen nga Kosova për shkak të vështirësive të bërit biznes. Çfarë do të thoshte kjo në raport me temën me cilën për ne po diskutojmë për një pakt të dinjitetshme të një qytetarit të Kosovës? Edhe keni bërë një skenim shumë të mirë të realitetit të krijuar në Kosovë. Vërtet në këto rrethana nuk është e lehtë të veprosh dhe të kesh aktivitet biznesor në Kosovë, dhe vetë fakti që Kosova është shndruar një shtet i varur nga importi është problemi më madh. Në vitin 2024 Kosova ka importuar afër 6 miliardë 340 milion euro mallra nga vendet e ndryshme të botës. Viti 2025 do të jetë një vit rekord sa i përket rritjes së importit dhe besohet që do të kalon 7 miliardë euro dhe është e vërtetë që Kosova duke eksportuar vetëm para të gatshme. Po themi tek diaspora, është e vërtetë që në raportet financiare apo zyrtare thuhet që në vitin 2024 diaspora ka dërguar afër 1 miliardë 300 milion euro, po kjo është padrejësi që i bëhet diasporës. Kontributi i diasporës në Kosovë është shumë më i madh se sa vetë buxheti i miratuar në Parlamentin e Republikës Kosovës, sepse ne flasim gjithmonë për dërgesa që vijnë përmes transakcione bankare dhe financiare, po dërgesat më të mira dhe me shpirt që bën diaspora gjatë qëndrimit të tyre në Kosovë, ku një familje 4 anëtare për 3 ditë i shpenzon 8 deri në 16.000 euro dhe ai është kontributi që e dëshmon që ata kontribuojnë shumë më tepër se sa që ju pranohet. Dhe fakti që në këtë vit e kemi pas një paralajmërim për ngritje të çmimit të energjisë elektrike dhe ngritje ka ndodhur, ka qenë besoj goditja më e madhe që ka vështirësuar të bërit biznes në Kosovë. Në këtë drejtim duhet të ndajmë ju një shqetësim që nga Kosova nuk largohen vetëm trit dhe qytetarët, nga Kosova po largohen edhe qytetarët që kanë një stabilitet, sepse po e shohim që nuk ka perspektivë. E dyta, nga Kosova po largohet kapitali. Sot kompanitë kosovare janë investuar më të mëdhenj në Shqipëri, janë të investuar më të mëdhenj në Malin e Zi, ku llogaritet që investimet janë më tepër se 3 miliardë euro në Bregdetin e Malit Zi, sot investojnë në Sloveni, në Gjermani, Austri dhe Zvicër, por jo në Kosovë. Dhe kur krejsa i shohim një fakt tjetër që bazuar në faktin se është bën një ngritje e çmimit të energjisë elektrike dhe është bën një seleksionim i biznesit mbi 50 punëtor, shumë biznese krahas kapitalit janë duke blerë toka në Maqedoni dhe në Shqipëri që në mënyrë graduale ta bartin prodhimin e tyre, ndërsa ki edhe kompani që fal çmimit të energjisë elektrike e kanë mbyll aktivitetin biznesor. Në Kaçanik keni pas 2 kompani vërtet të shkëlqyera me teknologji moderne që kanë prodhuar do thot paketim për ushqim për tregun evropian, veçanti Belgjikë dhe Gjermani, dhe që dyat janë të mbyllura me 200 apo më tepër se 200 punëtor të lënë pa punë. Në këtë mënyrë do të jetë shumë e vështirë të arrihet do thot një përmirësim i shpejt i statës sociale në Kosovë, por dua të besoj, prapë e them, është koha kur ekonomia duhet të depolitizohet, është koha kur duhet për ekonomi të flasin ekspertë e fushave dhe jo politika të jetë determinuese, dhe mbi të gjitha qytetari duhet të ketë kujdes kujt i jep votën, sepse nuk jetohet nga patriotizmi steril apo nga patriotizmi folklorik, nuk jetohet nga një demagogji, do të thotë që shumë më tepër e jeshon të kaluarën se sa që ndërton ardhmërinë, po jetojmë në kohën dinamike ku vendet e rajon kanë hapa shumë pozitiv, veçanti Shqipëria, Mali i Zi, Maqedonia në avancim drejt rrugës evropiane, ne edhe me tutje jemi nën sanksione të Bashkimit Evropian. Besoj që kjo është rezimeja më shqetësuese që e pasqyron realitetin e krijuar në Republikën e Kosovës. Si mund të rregullohet? Mvaret nga institucionet apo mvaret nga ekonomia e lirë? Si mund të rregullohet si situatë? Si mund të arrijmë që qytetari i këtij vendi të ketë pagën e dinjitetshme për të jetuar në vend, pa ikë, pra, pa u largu, pa u bërë pjesë e diasporës, duke qëndruar në Kosovë? Patriotizmi modern në Kosovë është vërtet tani, apo duhet të vinë shprehje tani për të ndalë rinin, për të mos ikur, për të qëndruar në Kosovë, sepse një Kosovë e zbrazur ju konvenon vetëm armiqve të saj shekullor. Në anën tjetër është shqetësuese kur bisedon me kompani dhe bizneset kosovare ku nga qeveria kërkojnë vetëm një, mos na animoni, por të paktën mos na pengoni. Dhe paramendoni nëse e kanë atë gatishmërinë
dëshmi për të afaruar, e kanë do thotë vizionin për zhvillim, po të kenë mbështetje nga institucionet me siguri do thotë shumë objektiva ekonomike kishin me u realizu më shpejt se sa që mendojmë. Prap jam optimist, sepse vërtet Komitetin e Biznesit Vendor e kanë kalit ato vitet e hekurta të vitit 90-99, ku në masa represive kanë punu, kanë afaru dhe e kanë mbajt do thotë familjen dhe Kosovën të gjallë. Prandaj në këtë drejtim besoj duhet të kemi një qeveri pro-biznes, sepse nëse do ta kemi prap një qeveri që mendon që barazia në varfëni do të jetë objektiv qeveritar, atëherë definitivisht Kosova do të ballafaqohet me sfida të shumta. Ne na duhet garë konkurruese, garë inovative, po jetojmë në kohën e inteligjencës artificiale dhe në këtë drejtim të mendojmë vetëm për varfëri dhe jo për zhvillim, kishme qenë me keqja që mund të ndodhë Kosovës. Ne kemi pasur 9 muaj shumë të gjata dhe pa institucione, ndërkohë përshikuesit ne jemi duke pritur që të kemi mundësinë për të transmetuar direkt të presidenti Osmani pas shpërndarjes së kuvendit të Kosovës, ka paralajmëruar se në orën 13 do të ketë konferencë për media, por deri në këtë çast nuk ka filluar. Do të jemi të gatshëm për ta transmetuar në çdo çast kur ajo fillon, por besim te biseda për aspektin ekonomik dhe shoqërinë tonë, çfarë kanë bërë këto 9 muaj, zoti Gërgjaliu, se të mos kesh institucione, të kesh një qeveri në detyrë e cila nuk mund të marrë vendime të mëdha. Në anën tjetër, si media kemi pas mundësi të dëgjojmë, të na afrohen ndërmarrës që i shpalosin hallët e tyre në vend. Cili është bilanci ekonomik i 9 muajve të ngërqit politik në Republikën e Kosovës? Duhet të analizohet ky bilanci në disa dimensione. Dimensioni i parë është ekonomik dhe financiar, dimensioni i dytë është politik, po dimensioni i tretë që besoj është mjaft shqetësues është edhe dialogu që e ka kapur Kosovën këta 9 muaj të fundit. Para mendoni sa kemi pas deklarata shqetësuese nga vetë krerët politik të Kosovës duke alarmuar situatën. Tani së fundi kemi pas një deklaratë presidenti Osmani ku thotë që janë shkatruar 900 banda të ndryshme në Kosovë, që vërtet Kosovës jep një epitet shqetësues dhe njëllus, që nuk është e vërtet, dhe kur kresa i shtohet fakti që mungesë të institucione dhe stabilitet politik, ne sot në Kosovë kemi 0 investime dhe investor të huaj, është vërtet pasqyra më reale. Çdo gjë ka qenë politike dhe për ekonomi nuk ka pas definitivisht aspekt hapësirë për të dialoguar. Shumë të tepër në këtë drejtim kanë kontribuar mediat me ekspertë të fushave duke promovuar dhe duke do thot elaboruar situatën dhe duke dhënë rekomandime se sa që ka bërë qoftë politika po mendoj në pushtet qoftë edhe opozita. Prandaj besoj që ekonomia meriton të ketë një trajtim më dinjitos, të ketë një trajtim më profesional, jo të politizuar dhe vetëm në këtë mënyrë mund të shkohet, sepse në 9 muaj të kemi këtë maraton të humbjes së kohës duke gjetur arsye për dështim dhe i rrugë për të dalë nga dështimi është më keqja që karakterizon vitin 2025. Jemi këtu ku jemi dhe vetë fakti që edhe këta muaj do të jenë në atë vlugun e zgjedhjeve, besoj që edhe marsi do të na gjejë në këtë mënyrë, por dua të besoj që të paktën rreth buxhetit për vitin 2025 presidentja do të përdorë ndonjë mekanizëm që të miratohet dhe të paktën disa sektore të caktuara të kenë mbështetjen ambulesën financiare, sepse vërtet është një situatë e cila po e them ndryshe, unë besoj që me këta politikanë dhe me këta parti politike Kosovës nuk i duhen armiq të tjerë. Një thënie për të veçuar e cituar edhe një gjë zoti Gërgjaliu, nuk kemi buxhet të 2026-s, nuk kemi kuvend tash për të miratu marrëveshjet ndërkombëtare, rrjedhimisht mund të humbasim miliona dollar, miliona euro, se vinë nga Bashkimi Evropian, por gjitha këto minusa në ekonominë e vendit, atëherë për të arrit një pak të dinjitetshme në Kosovë, nëse zhvillimet janë këto si janë, dhe nëse projekcionet nuk janë pozitive për 2026-ën, kur ne mund të arrijmë
një pagë të dinjitetshme për punëtorin kosovar? Unë besoj që do të thotë zgjedhjet që do të marrë dhjetor do të jenë vërtet një momentum i kthesës, nëse mendohet të vazhdohet në këtë mënyrë si në vitin 2025 me tutje, atëherë është e tepër të pritet se do të ketë ndryshime. Fati i ndryshimeve pozitive, ekonomike dhe sociale është në duart e qytetarëve të Republikës Kosovës, jo votim për respekt apo për dashurin ndaj dikujt, po votim për atë që garanton mirëqenie, siguri dhe vizion të familjes evropiane. Nuk jetohet nga patriotizmi. Dhe derisa nuk ta ndryshojmë këtë çështje dhe votojmë vetëm me emocione, jo me një elaborat të mërfilt, nuk do të na befasoj fakt që do të gjëra të tilla do të përsëriten. Nuk kemi guxim apo nuk kemi tradit për një kompromis, pa kompromis politik nuk mund të zgjidhen problemet, dhe tash një pyetja, çka ka pa qytetarë dhe ku është kompromisi dhe sa ekziston kompromisi në Kosovë? Është për momentin zero, se duhet kuptohet që edhe për luftë, edhe për dashuri duhen dy palë. Në këtë drejtim besoj që dialogu ka qenë shumë i mangët dhe në fundit qytetarët nuk janë të verbër, shohin dhe analizojnë shumë më tepër se politika. Nuk mund të kemi unë edhe ju dialog të mirëfillt, qose unë ju them, eja të dialogojmë, por vendosim si them unë. Jo, nuk është dialog absolutisht, nuk është dialog mund të rritë qytetari i Kosovës në Kosovë atëherë kështu të duroj? Apo të largohet për në Evropë, diasporë, kudo? Dhe çka do më thënë për ekonominë e Kosovës kur kategoria e aftë për punë largohet nga vendi? Është qetësuese që definitivisht në një takim para sa dite e kuptova që në Gjermani për momentin jetojnë 600.000 kosovarë. Po e përsëris, është edhe në zyrtare gjermane që jetojnë 600.000 kosovarë. Është qetësuese kur isha javën e kaluar në Sloveni dhe në qytetin Kranj, i cili kishte 35.000 banor, i kishte 9.000 kosovar dhe në shkollat fillore, duke pasur parasysh natalitetin e ulët në Sloveni, 50% e nxënësve për ato klasa të shkollave ishin kosovar. Dhe po e shihni që Kosova është ndruar shumë më tepër në një shtet për të ikur, sesa në një shtet për të qëndruar dhe për të menduar apo llogaritur për të ndërtuar ardhmërinë e vet. Të qartë. 1.386 euro aktualisht i nevojitet një familje 4 antarësh në Kosovë për të thënë që jeton dinjitetshëm, por pa luks. E sqaruam këtë gjë. Një person i vetëm sa duhet të ketë një pagë mesatare? Unë besoj që prindët sot e dinë më së miri sa do të thotë ju kushton një fëmijë i cili do të thotë është i një moshe themi madhore 14, 15 apo 16 vjeçare dhe vërtet sot nëse i pjeston 350 euro apo 300 euro me 30 ditë dhe e nxjerr një mesatar ditore është e pamundur me një pagë minimale aktuale për 350 euro të jetohet në mënyrë të dinjitetshme si një qytetar i Republikës Kosovës në këto trende të inflacionit i cili në përmasa të shumta i tejkalon çmimet e vendeve evropiane që e ka një zhvillim shumë të madh dhe më të qëndrueshëm. Zoti Gerxhaliu, ju patët këtë qasjen që qytetari duhet jetë i vëmendshëm, sepse sot u është përbë pra Kuvendi i Kosovës dhe shpejt kemi zgjedhje në muajin që vjen me gjas, në fund të muajit. A do ta kenë? A duhet ta kenë subjektet politike garuese agjendën ekonomike, pjesë të programit të tyre dhe a janë ato të gatshme? Unë besoj që një partneritet dhe një koalicion me qytetarë dhe biznesit është garancë fitore së çdo partie politike. Nëse kjo do të mungoj, atëherë definitivisht është shumë më mirë të mos dilet në zgjedhje sesa të jepsh votën për hir të emocione dhe jo për hir të parabolizmit që të pret në të ardhmen. Besoj që qytetari i Kosovës tani ka pasur mundësinë
të i testoj pothuajse të gjitha partitë politike. Kosova ka nevojë për një subjekt të ri politik, por rrethanat janë edhe në dimensionin kohësh shumë shkurta, edhe me siguri do të jetë shumë e vështirë, por definitivisht është koha kur duhet të kthjellen dhe të kenë kujdes ku i hidhet vota. Një vot hidhet për 1 sekond, mirë po pasojat asaj vote të përcjellin për 4 apo 5 vite. Prandaj definitivisht është koha kur duhet të tregohet syqelsi dhe të mendohet një rrafsh të shtruar horizontal dhe jo gjithmonë ajo çështja vertikale drejt individit dhe partisë të jetë determinante votimit. Dhe aspekti i sigurisë në vendin tonë, meqense ju përmendet që ka pasur investime nga ndërmarrës kosovar në Shqipëri, në Maltezi e tjera, dhe kemi bukur shumë alarmim se pas deklaratave edhe të presidentës se 900 banda janë shpërndar në Kosovë, është mesazh i keq për investitorin e huaj, por ka pas deklarimet politikës në Kosovë se vendi është rrezik nga Serbia. Në aspekt ekonomik, këto qëndrime, këto deklarata kur i dëgjon një biznismen evropian kushtimisht, ndikon që të mos vinë në Kosovë? Në parë duhet kuptohet substanca e aktualitetit që jemi me fat që kemi Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe shtetet mike evropiane, ato që garantojnë paqen në Kosovë. Në rend të dytë vetë fakti që në brezin kufitar mes Kosovës dhe Serbisë, edhe pse pa një kufit të demarkuar janë forcat ndërkombëtare dhe amerikanë është e para, mi po sot si duket më lehta për të qeverisë me një shtresë të njerëzve që nuk kanë nivelin e dienisë në nivelin e dëshuar, është të kryesh armiq dhe të promovosh se je duke mbrojtur. Në këtë drejtim kam ndërrohet që të gjitha këto kanë qenë shumë më tepër justifikim apo një tentativë për argumentim të dështimeve dhe për të mbajtur do thotë në ajër këtë formen e patriotizmit që se unë ju mbroj. Në fund të fundit çdo sulm sot i çdo kujt në Kosovë është sulm ndaj NATO-s dhe shtetet mike evropiane jo ndaj Kosovës. Dhe në këtë drejtim besoj që intelektualët dhe shumë njerëz këtë e kuptojnë që shumë më tepër ka përpavi politike, por deklarata të tilla definitivisht jo qëllojnë gjurmë vetëm në aspektin ekstern ku demotivohen apo deinspirohen investorët të huaj dhe diaspora për të investuar në Kosovë, por vetë qytetari i Kosovës e njeh frigën, e kaplonën ankthi, sepse sot smundja më e rrezikshme në shekullit 21 është ankthi, ku nesër, si nesër dhe çfarë nesër. Prandaj mos mendohet apo mos të minimizohet efekti negativ i këtyre deklaratave të politikanëve të Kosovës që ka qenë një ndër faktorët e të ikjes të qytetarëve të Kosovës. Dhe besoj shumë herë kur i kam dëgjuar deklarata të tilla e kam përdor një frazë të Kristit që thotë falë o Zot se nuk e din çka të bëj. Po, rrezikojmë përfundimisht të humbasim planin e rritjes së BE-s? Nuk është vetëm plani i rritjes, do thotë kur e kemi analizuar raportin e progresit, çuditërisht askush nuk e ka lexuar fjalimet përmbajtësore, themi në atë raport ku kanë thënë që masat apo sancionet evropiane ndaj Kosovës do të largohen varësisht nga fryma demokratike e bartjes së pushtetit në nivelin lokal në komunat ku kanë fituar do thotë serbët, dhe kjo do të jetë një sfidë. E dyta, do thotë fal këtyre sancioneve, ne nuk jemi duke humbur vetëm nga plani i rritjes që është afër 900 milion euro dhe Kosovës takojnë 880 milion euro. Totali për Ballkanin Perëndimor deri në vitin 2027 janë 6 miliard euro, llogaritet që nga viti 2027 deri në vitin 2030 të rritet një buxhet tjetër që do të jetë më tepër se 20 miliard euro, dhe në këtë mënyrë Kosova vërtet është dëmtuar. Është dëmtuar nga mos ratifikimi i marrëveshjeve me Bankën Botërore, është dëmtuar nga mos ratifikimi i marrëveshjeve me Bashkimin Evropian sa i përket projekteve IPA 2, 3 dhe 4, dhe mund të them me përgjegjësi që dami që ka shtu Kosovës neto, pa tatime, pa obligime, është afër 1 miliard e 480 milion euro. Po me Shtetet Bashkuara të Amerikës, cili është relacioni jon pas pezullimit të dialogu strategjik? Ka ndikim në ekonominë kosovare kjo?
Unë besoj që tri shtyllat kryesore që janë duke u zhdukur në traditën kosovare është para roli i familjes, e dyta varrosja e institucionit të quajtur falënderim dhe mirënjohje. Dhe në këtë drejtim kjo që ka ndodhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës vërtet është dëshmia më e mirë sa jemi mos mirënjohës dhe sa nuk jemi falënderues. Po e them me përgjegjësi që pa një angazhim dhe kontribut të Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne nuk do të ishim këtu ku jemi, dhe të ndodh kjo që mes Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kemi një ngrirje të partneritetit strategjik, vërtet është ushqimi më i madh për shumë armiq të Kosovës, qoftë në Evropë, qoftë në vend tjera të botës, por ky është realiteti i cili vërtet duhet i prek në ndërgjegje politikanët të kosovar, sepse duhet të kuptohet që edhe atëherë kur ne mendojmë që Amerika nuk e ka mirë, ajo ka gjithmonë mirë. Po e përsëris, edhe atëherë kur ne mendojmë që Amerika nuk e ka mirë, me kalimin e kohës po dëshmohet që ka pas mirë dhe ka mirë. Dhe në fund të fundit duhet të mësojnë politikanët kosovarë që pa Amerikë dhe pa shtetet evropiane ne mendojmë që diçka po hupum, po ne gjithmonë fund dalim fitues. Dhe kjo distancë e krijuar dhe ky cenim i raporteve multidimensionale është vërtet më e keqja që i ka ndodhur Kosovës, dhe besoj që kurdo për gjë të tillë dikur duhet t'jap do thotë llogari. Më kujtohet një vizitë në Japoni, ku Japonia është një ndër shtetet më zhvilluara, është në G7, në G10 dhe G20, dhe ata vetë pranojnë, thonë që pa gjysore të mos e kemi Amerikën, ne do të zhvukemi si shtet. Këtë e thënë në shumë vende aziatike, dhe lim pyetja, ka ky komoditet? Japonia e fuqishme. Po, ka ky komoditet dhe kjo arrogancë e pushtetit në Kosovë që të mendoj ardhmërinë pa Amerikën. Po edhe raportin me Shqipërinë është diskutuar mjaft dhe është krahasuar një gjë. Kosova është mbyllur ndaj Shqipërisë, përderisa është rikthyer më fort importi nga Serbia. Duhet të vështrohen aspekte të tilla krahasimore? Ajo çka e karakterizon Kosovën sot është vërtet një getizim sa i përket partneritetit diplomatik dhe politik me vendet mike. Në këtë drejtim, nëse analizoni aspektin ekonomik mes Kosovës dhe Shqipërisë, këmbimi tregtar është një niveli që ndërthana normale është dashjet mes dy kompanive, një në Shqipëri, një në Kosovë, dhe jo mes dy shteteve të një populli të ndarë. E dyta, po e shihni që në Ballkan determinant kryesor e avancimit dhe forcimit partneritetit ekonomik është politika, dhe nëse mes dy shteteve të një populli nuk kemi komunikim të merithillt mes dy kryeministrave apo mes dy të parëve të këtyre dy shteteve, pse na habit fakti ku jemi këtu ku jemi. Për fat i keq është krijuar një averzion dhe mos mendohet që do thotë raportet edhe miqësore janë të nivelet të kaluara. Në këtë drejtim duhet kuptohet që nuk jetohet vetëm nga turizmi, sepse ekonomia kosovare dhe ajo e Shqipërisë nuk janë konkurrente, janë komplementare. Ajo që është interesante dhe me shumicë së dimnit në Shqipëri është nevojë në Kosovë, dhe ajo që është në Kosovë tepris është nevojë për Shqipërinë e verë. Prandaj mungon një dialog, mungon një partneritet i mirëfillt, dhe po e them sot në Shqipëri e ketë pamundur të jesh aktiv në ndonjë biznes, pa ndonjë lidhje apo pa një qasje politike dhe njëjta po reflektohet në Kosovë. Por definitivisht kur dy palë luftojnë, i treti fiton. Në këtë drejtim, nëse analizoni strukturën e vendeve në import, është duke pri çuditërisht Kina, është duke pri Turqia, është duke u fishu importin nga Serbia, po definitivisht Kosova e ka një bilans enorm negativ të eksporteve, dhe në këtë drejtim në vend që me Shqipëri të gjejmë do thotë modalitete të bashkëpunimit dhe të jemi të orientuar në një prodhimtari made in Albania ose made in Western Balkan, ne edhe me tutje i forcojmë këto ura, i forcojmë muret ndarëse dhe nuk i avancojmë urat e parafrimit. Vërtet është një situatë e cila nuk i bën der as Kosovës as Shqipërisë, dhe tëra kjo e dëmton edhe më tepër pozitën e Kosovës dhe të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, veçanërisht në Bruksel. Zoti Grexhaliu, të falenderoj shumë.